Jemi gati, gati për t'ju sjell recetën e ditës së sotme që Florenca ka përzgjedhur. Mirëmëngjes Zoni. Mirëmëngjes Alban, si jeti Alban? Unë jam shëndetëre, shëndetëre. Mirëmëngjes të gjithëve. Përveç vapës. Te vapa pasaj, ka debat. Tani, s'kemi qatë të bëjmë vapës. Mbrëm tër natën duke bërë gjiro, tret natës. Çfarë bëje gjiro? Zhypja, zbrisja poshtë. Po ti ja paske bërë vetës. Pse? Duke bërë gjiro, trupi krijon energji dhe krijon zëtësi dhe ke pas vapë. Jo, Alban, se lëvisje, se lëviz, ajri lëvizje dhe freskosh. Ashtu, po. Vapë ka qenë. Po. Vapë ka qenë me thonë të drejten edhe sot vapë është për dojë po. Freskojnë këto kungujt me salcë kusi dhe me erëza. Sepse receta është njësoj si ajo e djeshtmja, e freskët, e mirë, e shishme dhe që bëhet thjesht fare. Thjesht fare, e kemi vendosur të javë. Të javë. Javën e fundit e kemi vendosur të mos lodhemi shumë, po. Por t'ju japim disa receta të mira, disa propozime interesante, të cilat mbase ju bëjnë punë në këto ditë të vështira. Patjetër, patjetër. Atëherë, un them të nisim duke parë një herë përbërësi. Patjetër, patjetër. Pastaj i shpjegojmë rrugës. Vazhdojmë. Bëjmë çik më atë, me një tjetër, në fund të fundit shfrytëzojmë kohën. Kështu që më jep një grafikon. T'ju them përbërësit, atëherë, kunguj me salcë kosi dhe me erëza. Për realizimin e kësaj recete, do ju duhet një kungull, 100 gram miell, 100 ml ujë. Ndërsa, për salcën, e cila është shumë e rëndësishme në këtë pjesë, është duhen 250 gram salcë kosi, një kastravec, një tuf kopër, dy thelbin hudhër, speci kuq pluhur, kripë dhe vaj ulliri. Po. Është një snack shumë i mirë kjo, po. Nuk është një... Nuk është, si tu ashtë, një pjatë kryesore, është pa. Një snack, është një ushqim që mund të hanë edhe në pas dite, pra për shefin tuaj. Po jo, edhe në drek mund të konsumojnë edhe nuk duan të fryen, të hajnë shumë, po tani, sepse vapë është Alban. Po tani, unë po them shiko, që... me këtë vapë, unë për veten time një vakë kam konsumuar. Vetëm në drek, shumë pak. Buk, më duke se kam haruar të haj fare. Shumë mirë. Se nuk hajt, jo se nuk dua. Nuk të pëlqen. Nuk më pëlqen. Darkë fare njerë. Darkën. Mbrëm të them të drejtën. Të haj, jo? Më haj, po jo. Kam pirë vetëm një gotë birë dhe disa copa kikirik. Ashtu, o? Po. E pi birën, a? Po pse mos e pi birën? Një alkohol, jo? Jo, alkohol, jo. Shqe, disë kontë të ashtu. Shiko, jo, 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 vetëm mbrëm, nuk e pi. Shiko, unë Alban, kur pi birë, ja kaq. Jo birë. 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 Rë. Sepse është për burra do të thonë. Jo, është me r, kështu është ka emër, nuk dëgjon. Ja kaq, një gotë sa ky vaj ulirit. Nuk pi dot më tepër, absolutisht jo. Ndërsa ver. Prandaj po bën kështu ti mesën. Ndërsa ver, më pak. Jo, mezën e kemi lënë të premten. Të premten mezën, a? Meze speciale. Mirë, okay, okay. Por dhe moderne dhe tradicionale. Okay, aha, por dhe ver, po thoje? Po dhe ver. Edhe ver. Po, dhe më pëlqen një fund gote. Më tepër nuk e shkel. Nuk e shkel. Po, e do nga këto verat këshu, rose, prosecco, të gazuarat apo verën tradicionale? Jo, të gazuar tradicionale. Tradicionale, po, do, nuk e do këto freskët. Ma më pëlqen e kuqja. E kuqja. Se thonë që bëhet dhe nga rushi, por që... Jo, po, se vera më e mirë është e bardha. Por, po, varet ku e blenë. Mua më pëlqen e kuqja, po normal. Ku e blenë, çmimin e të gjitha bashkë. Varet nga ai që e prodhon. Po. Zakonisht vera duhet. Po, tani nuk do shkoj në Francë që ta blej këtu. Jo, e ke shumë gabim ka vera jashtë zakonisht shumë ose në Spanjë ose në Itali. Edhe në Shqipëri. Po i tregon, po i thua njëri që ka bërë një emision, një sezon emisionesh të tëra dikur për verën shqiptare. Ka vera në Shqipëri që krahasohen me verën. E kam bërë vetë në shtëpi një vit verën. Ja, she? E kam bërë Alban. Dhe e beson që hodhëm shumë gota se nuk i këte boja kuqe originale rushit të zi që e morëm atje në... Po pse hodhët bojën? Nuk lashe, mori gota në gjyrë nga, nga vera aq e mirë. Pse do t'jete mirë kjo? Po, po. Po nuk, normalisht nuk, unë e di që nuk du të marë. Jo, Alban, po, mori pra po të them. Nga elologët të në që e di si kur... Me që keni edhur moj boj, këpunës është boj. Absolutisht, nuk e kemi edhur asë dhe një gjallë. A te pas ka qenë rush me boj. Jo, jo, lyrë me spray. Jo, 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 jo. Ska jo, jo. Ajo veri ishte fantastike, tentuam vitin tjetër, tentuam vitin tjetër, e pa mundur nuk e realizuam dot. Tani, me sa di unë, po. Dhe më beso, po. Sa gjëra i di, po. Po, nuk mirë më, duhet të ngellet. Unë po them, po them atë që prodhova vetë në shpi, po sigurisht në, këtu, në shesh të zi. Në shesh të zi. Po, në shesh të zi. Të shesh i zi, të zoku zi? Në shesh të zi. Edhe aji që në mësoj të bënim verën, ishte një italian, ramet pasti shkreti. Vdiqe dhe aji, e? Pse i vdes këshu njerëzit, zakonisht? Vdiq prej moshës, nuk vdiq prej moshës. Sa flet Florenca për t'i kë, ramet pasti ka vdekur, tha?
Po, po, ka, ishte njëri i mrekullueshëm, italian si ai italiani. O, pse italianët të mirë janë? Të mirë janë të gjithë. E kemi thënë që Italia vetë është e mirë. E mirë është, me thënë të drejtën. Kthehemi, bëjmë kungujtane. E bëm këtë bisedë për të drejtën. Kush ne? Italianët. Italianët. Sidomos kur janë ato pallatet që janë afër me njëri tjetrin që fillojnë ulërasin, bërtasin nga balkoni në balkon. Po e di, dëgjoj, më vjen shumë keq Alban, nuk e di, nuk e di. Çfarë do të thikej? Se po vje për çata. Po pse nuk kam? Jo, jo, nuk kam. Sigurisht nuk kam. E, është edhe aktore, si thash Altinit, si nuk i thash Altin Bashës ta marri ta çoj tek Mamma Mia në musical. O zotë madh. Nëse. Hajde, fillojmë recetën. Fillojmë recetën. Vazhdojmë recetën. Në tallet, pa lë. Se nxjerrim me ndonjë perl kështu kur jemi afër me Albanin, kur jemi afër me Albanin. Kur jemi afër. Po ç'të më çaj thon? Aktrimi kështu, ëh, niveli i lartë. Kunguj të dashur Anvisa, ja i bëni kështu si dy dil vitra. Jo, uri poshtë se shohim, ne ja këtu, ja kështu. Tani të ndihmon normali. Po. I bëni kështu si si dil vi. Si dil vi, po. Hiqani pjesët e mes e brendshme. Edhe do bëjmë disa rraf. Hiqani farat. Hiqani farat, po. Do bëni rraf. Po. Bëjmë disa rraf. Të cilat do të skuqim? Po, do të skuqim. Mundoni të zgjidhni kungull që tjetë pak i madhë që edhe ajo forma rrethore të realizohet ashtu si që duam ne për këtë recetë. Largoje, u bë, largoje, Alban, largoje. Vate vaj me gushtin. Ja, i presim kungujt këshu. Edhe në fund do duken si kur janë kalamar, kalamar deti. E, po. E, po. Pra ta cilët janë vegetarianë. Janë si kalamar. Po. Po do i lyej në miell. Pa pa tjetër. Ujë të gazuar apo të pagazuar? Ujë të pagazuar, po edhe me të gazuar, po. Me një gotë birë. E ose me një gotë birë, pa tjetër. Po e pi birën, të pëlqen, po pse më tani në verë, pse mos më pëlqej, pse çfarë ka? E pi, po ka njerëz që nuk e pëlqejnë, po shumë usa pëlqejnë. Se pëlqen ti? Po, varet, po të pish një... Varet sa i fryrije, dhe më thamë. Okej, kuptova. Pin 200 ml, asë një gjësë të bënë. Asë një gjësë është. Po ti ke meshkuj që pin 10 bira... Po tani nuk po flasim për gjithë pianecit e Tiranës. Jo, jo, jo pianec, nuk i bënë asë i gjësë, nuk dehen 10 bira. Dhe ma kalot lutem, Andej. Ta kanë rëjon që shkeme të ta kaloj Florenca. Atere, do fillojmë procesin e përgatitjes, do t'i kalojmë pak jak shumë në ujë. Kjo shërben ju e dini që të ngjisi sa më shumë mjeli. Ja kështu. Mjelit unë i kam hedhur pa krip. Pa tjetër. Them të drejtën. Të them të drejtën. Edhe? Shto, mos më përsërit më fjallët e mija. Se qërë problemi ke? Po nuk dua. Po unë dua. Si dhe abësh? Asgjë. Asgjë. Edhe i kalë. Po nuk e bëmë vez për shumë? Jo. Nuk duhet me vez. Jo, nuk duhet me vez. Ja kështu. Është si argëtim. Do të bëjmë diçka. Urdhra, më thuaj. Të lutem, më lejo. Unë e di që ti do të pëlqej, do të shfash atje. Po ti s'ka mund të. Po i ke shumë të trasha, më lejo. Jo, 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 kaq i dua. Po kungulli hahet edhe i gjallë. Do të thotë se është, nëse është më e holl, bëhet më krokante. Jo, nuk do të lejoj. Po besoj. Jo, more. Moj, ti ditë të premten. Ditë të premten vendosun. Do më durosh thua, ja? Ditë të premten. Do të duhet sepse, më dëgjoj Albanin. Po. Këto bën më krokante kur janë të holla. Më beso. Besom, beso. Po pos ndëryre ti ishe pa mundur. Besoj këti qunit do njëherë më se merë vesh edhe unë më nuk jam... Po merë vesh, më merë vesh, merë vesh. Nuk jam kështu unë. E di që ti nuk e qef do të dalje jotë ja gjithmonë e këmi të në rektë. E di më. Jo, jo. Por... Jo, nuk shashu e ke gabim. Jo, jo. Po. Nuk është fare. Tani. Priti, priti, shala pret kishtin. Po pse mi? Sa i, sa i keshje. Va, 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 kur themun që kjo është zoti madh? Jo. Për shaka. Po bëjmë shaka, a? Sigurisht. Sigurisht që kuptohet ajo që... Që asë thoi nuk duaj që ti pritet. Po jo, pa tjetër, pa tjetër. Jo më gishti. Jo më gishti. Edhe po u pre. Kemi gishtrin bol. Ja dhe një do vendos këtu, presim të piqen këto, të pasrej pa gishtin, ndërko unë do përgatis salcën. Oke, përgatit salcën, kjo është e prerë me aftu shumë hollë, edhe kjo do pak, që të gjitha caj ke prerë shumë në regullë, mendoj unë. Ti është për efekt krokantece kjo, nuk bën asnjë gjë, ti është i bën pak më të hulla sepse bën më krokante, kur s'kuqen.
Shumë mirë, t'lumë shinduar, t'Alban. Falem deri, t'pritë s'kam baruar, do t'pritë cilë, është, e di ja, t'a bëjmë sërëtë? Uesat, jo do t'a bëj vetë, nuk t'lej. T'a bëj vetë, sot madhe. Më që është bërë kaq agresive kjo? Më jepa. Kësë ka qërë shumë kaq agresive dikur? Vinat. Po pse, pse dërhyra? Pse do... O, zot. Do i kësh Alban. Aha, po që keme mua ti? A, do të cilin ty, do një quna ndë një gocë tjetër si plomë. Atere, marim salcën e kosit, e hedhim në një tasë. Besoj se të gjitham visat këte e kanë bërë kushe disa herë në jetë të tyre. Po, zadzish, praktikisht, po thuaj se. Por, hajtë, si e në ndryshë. Po, afërsisht po. E përzjem salcën e kosit, e rahi mire mirë që të bëhet e një trajqme. Shtoj hudrën. Po. I shtojmë hudrën. Sa e mirë që është. Të shinë verë këshu shimesh duam të hamë. Në fakti është një recetë shumë e mirë. Ne unë kam përshtypje nuk do arrim do të se shoforën, jo nuk do arrim do të aprofundojme, që da të asë një gjithë do ndodhi, pra këto do piqen, thjeshtë salca të shtrot në fundë, edhe do vendosën sipër. Edhe kungujt e skuqër do të vendosën sipër. Keni parasysh të përdorë një kungujt si patatinat, që përdorën t'i kur për t'marë salcen. Hedhim ka një kastravecin. Gjithmonë, se herështojmë diçka, dim, është një këshu veprim rutin që i përzjem këto produktet. Hedhim pak spec të kuq. Që e ka një kuq. Të specin e kuq e ka shumë që Florenca. Po, sepse është shumë i mirë. Ta kam thënë dhe herë tjetër, Alban, unë specat e vegjël, djeksit, nuk e di ju e bëni, ato të vejgjlit fare, unë i pisi aspirinë. Ashtu si aspirinë? Me ujë. Nga në njerë... Ju pini i lachet, por Florenca, i spec tjegës. Po, po. Edhe hudrat e vogla nga në njerë ashtu i bëj, i pisi aspirinë. Aspirinë. Po. E përzim tani, është vaj u lirit a i që... Duhet ambyllim, okej, po më thonë në kufje ti duhet ambyllim, duhet ambyllim. Po, hedhim vaj u liri, duhet bolqëm vaj u liri, sepse i bën shumë mirë kësa loj salse. Edhe koprën. Edhe koprën. Ndërko, i lëm që të skuqen mirë e mirë to kungujt, dhe më pas tjesht i servirim bashkë mirë a tjetërën. Në YouTube të keni mundësi të ndishti të përfunduar edhe recetën. Faleminderit shumë të lumshinduar. Faleminderit Alban. Ne do kthehemi nesër sërish me një tjetër puntat në ABC në mëngjesit, live në ABC. Ciao, ciao.